Përshëndetje. Ka familje ku njerëzit jetojnë bashkë, por nuk flasin me njëri tjetrin. Kalojnë pranë si të ishin të huaj. Hanë në të njëjtën tryezë, por ngrënia është më e ftohtë se ushqimi. Në ajër nuk ka vetëm heshtje, por dhe një lloj tensioni që nuk shprehet me fjalë, por me sy, me hapa të rëndë, me një derë që mbyllet dhe përplaset fort. Dhe nuk e mban këtë mëri një njeri i huaj. Mërinë e ruan në zemër dikush që të di datëlindjen, që ka parë fytyrën tënde pa flok kur ishe i vogël, që të ka bërë supën kur ishe me temperaturë. Po pse e bëjmë këtë? Pse nuk flasim me njerëzit tanë? Çfarë fitojmë kur e ulim kokën, por nuk e zbusim zemërimin? Mëria nuk është forcë. Është plag e mbuluar me krenari. Të gjithë jemi ndjerë të lënduar nga një fjalë e thënë keq, nga një padrejtësi, nga një ndjenjë që nuk na u kthye siç e prisnim. Dhe reagimi më i zakonshëm është nuk do të flas më. Mbyll derën, se përshëndet më, nuk e sheh më në sy, por në mendjen tënde bisedon gjithë ditën me të. Mërit mund të zgjasin orë. Disa zgjasin dhe ditë. Disa të tjera janë aq të rrënjosura sa mund të kalojnë muaj dhe vite. Por kur zgjasin shumë, ato nuk janë më thjesht mërira, por heshtje që ndërtojnë mure. Dhe muret në familje janë më të ftohta se muret e burgut, sepse aty nuk je vetëm izoluar, je edhe i zhgënjyer. Po pse nuk flasim me njerëzit tanë? Ata që kemi në shtëpi. Sepse shpesh nuk dim si të flasim, jo se nuk duam. Ka njerëz që janë rritur në një shtëpi ku pas çdo grindjeje vinte heshtja. Asnjë kërkim falje, asnjë përqafim, thjesht një supë që shërbej si një shenjë paqeje, por pas një fjalë. Ka të tjerë që kanë frikë të përballen sepse çdo herë që kanë hapur zemrën, dikush ja u ka bërë copë. Dhe pastaj ka dhe nga ata që thjesht presin që tjetri të bëj hapin e parë, si një garë krenarie, ku të dy humbasin, por askush se pranon. Dhe trishta është kjo. Më shumë flasin për kolegët se sa me vllajën. Dhe trishta është kjo. Më shumë flasim me kolegët se sa me vllajën. Më shumë buzëqeshim në punë se sa në dhomën e ndenjes. Po çfarë fitojmë nga kjo mëri? Një dhimbje më shumë në shpirt. Të mbash mëri është si të pish helm me shpresën që do të helmohet tjetri. Por jemi ne që s'flem, ne që ham me nerva, ne që rishohim skenën në mendje për të 40 apo 50 herë. Nuk fitojmë qetësi, nuk fitojmë as të drejtën, fitojmë vetëm një boshllëk që bëhet më i madh sa më shumë kalon koha. Mërit nuk janë protesta, janë heshtje që thret për afrim, por në mënyrën më të keqe të mundshme. Është si një infeksion i familjeve shqiptare, po shumë nga ne nuk i kemi shpikur mërit. I kemi mësuar, i kemi parë kur ishin fëmijë, kur nëna nuk i fliste babait me ditë të tëra, kur gjyshja arrinte e mërzitur në një cep dhe nuk shpjegonte pse, kur vllai nuk fliste motrës për një xhelozi të pakuptim dhe askush nuk ndërhynte. Kur rritesh në një shtëpi ku mërit janë normale, ti rritesh duke i marrë si mjet komunikimi, pa e kuptuar i përsërit të njëjtat sjellje me burrin, me gruan, fëmijën, motrën, me të gjithë. Dhe në vend që brezi i ri të jetë më i lirë emocionalisht, trashëgon heshtjen si një mallkim familjar. Po në punë, a sillemi ndryshe? Jo gjithmonë. Njerëzit që mbajnë mëri në shtëpi, shpesh e bëjnë dhe në punë, por atje ndoshta e fshehin pak më mirë. Nuk i flasin një kolegu, i flasin shkurt shefit, rrotullojnë syt kur dikush thot diçka që nuk u pëlqen. Dhe gjithë kjo s'është gjë tjetër veçse vazhdimi i të njëjtës dramë me aktorë të tjerë.
por ndryshimi është ky. Në punë e ruajmë maskën, në shtëpi e heqim. Dhe fatkeqësisht njerëzit që i duam më shumë i lëndojmë më lehtë. Si mund të dalim nga ky rreth vicioz? Jo duke pritur që dikush tjetër të ndryshojë, po duke bërë një hap të vogël vetë. Mos prit të ndjesh dëshirë për të folur. Thuaj diçka edhe pa qef. Fjala thyen heshtjen, pastaj vjen emocioni. Mos e bëj krenarin më të rëndësishme se lidhjen. Nuk ka kuptim të thuash unë kur si flas më për një njeri që jeton në dhomën ngjitur. Mjafton një si je, një do hash bukë me mua, një erdhe mirë. Janë fjalë të thjeshta por që hapin rrugë të mëdha. Së fundi do të thosha, jeta është më e shkurtër se mërit dhe zemëratat tona. Shtëpia nuk është vend për luftë të ftohtë. Është vend për paqe të ngrohtë. Dhe kjo paqe nuk vjen duke pritur që të tjerët të ndërrojnë zemrën, kur ne vendosim të jemi më të mëshirshëm, më të butë, më të guximshëm, më të dashur. Sepse fundja fundit, çfarë ka të kemi një tryezë të madhe nëse se shikojmë në sy njëri tjetrin. Miq, këtë do të thosha në këtë video, ju falenderoj për vëmendjen. Kush e dëshiroj mund të bëj dhe komentet e tij, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe në kanalin tim për të marrë video që jetë her pas here. Dhe deri në videon tjetër, miru takofshi.